unoza në mes, që marim këtu. A e dini luen unoza në mes? Po e dina. A na shpjegon Roni? Duhet me shti unozën e mes, edhe nëse e shtin këto farë. Shkopa. Shkopit, e merë një pik, po e nëse e shtin dëngjyrën e njëjtë, si këto farë. Si unoza. Si unoza, e merë dy pik. E merë dy pik, morea prap fitoj kështu që apo dhe me qenë i pari a i dyte. I pari. I pari, dhe me qenë, merë i unozat edhe hajde ta shohim. A i dim për çka po luim? Po. Qa kemi me fitu mas kësaj? Këdi. Kemi me fitu njënën prej dy bicikletave, cili do që fitone e zgjith, kush për merë bicikletën. Kur ma letë se kene pas me fitu një biciklet, po spozorë tonë janë shumë të doashër edhe nuk dojnë me i mundu fmit. Po shkojmë, fillojmë rënë? Po. Hajde, 5 mundësi i ketë të shohim. Qka po banë rëni me 5 unozat e veta? Edhe njëherë. Hajde edhe njëherë. Asë njërën, por mundet asë Morea, mos me qëllu asë njërën. Meri unozat Morea. Edhe... Edhe po i provojnë mundësit, po, Morejës po janë ngrehim pak më dhe. E nëse Morejës... Nëse nuk e shënën asnja, përsëri. Kemi me provu raundin e dytë, edhe pak po e ngrehim për Morejën, sepse Morejëa është në e gjatë. Hajde, Morejëa, hajde, fillojmë me ty të shohim. Apo ja delë me shënu ndo një pikë. Hajde. Jo, edhe e fundit. E fundit, bravo! E fitoj me një unos, një biciklet. Bravo, Roni, shumë shumë mirë ke lujtë edhe na ke pru shumë atmosferë të mirë në studio, e një djualin mrekullushëm. Bravo, Morea, edhe ty një garuco e pashtu shumë e mirë, cilën biciklet po e zgjetë, cilëa po të pëlqenë ma shumë. Po të ke pas biciklet? Po, matësit janë të dyja të njëtat, vetëm ajo është koleksioni ma retro dhe kjo është ma sport, po a mjene ko. Të dyjat janë shumë bukra, po disa e kanë shien në ndryshe, cilën aja po të pëlqenë, aja po të pëlqenë. Që ka pas kanë me shport, po i pëlqenë, me korpë, po i pëlqenë, e gëzosh dhuratër.